Për shëndetje miq, me që festat e fund vitit po afrojnë, unë sot po përgadis baklava. Baklava me 60 peta, të cilat ndohen të gjitha njëra nga tjetra. Dalin shumë të shkrifta dhe me një shije fantastike. Ja filloj me përgaditje në brumit. Në njën hedhim, 4 vjes të pluta dhe 2 të verda, pa krip dhe i përzim mirë mirë. Hedhim vajnë, kosin, qumshtin dhe pak sheqer i përzim mirë. Dhe më pas, hedhim mjelin, e përzim dal nga dalë, shtojmë pluhurin pjekës, i përzi mirë derisa të na formohet një brum. Brumin e vendosim në tavolinën e punës dhe e ngjeshim me dorë për 5-6 minuta derisa të na formohet një brum i butë dhe elastik. Brumin e mbulojmë me qese guzhine dhe e lëmë të pushojnë për 20 minuta. Mbas 20 minuta minutash brumin e presim në 2 pjesë dhe secilës pjesë i ndajmë nga 30 kulaç, që do të thotë në total kemi 60 kulaç, 60 topa të vegjël. I rrumbullakosim mirë në këtë mënyrë dhe vendosim në një tepsi të lyer me vaj. I mbulloj me qese guzhine dhe i lem të pushojnë për 15 minuta. Mbas 15 minutash, kulacet i hapim 5 nga 5, duke hedhur njëseshte për të ndarë petat dhe për të hapur sa ma letë. Pastaj vendosim 5 kulac njerën bi tjetrin, duke ju hedhur se cilit njëseshte, i hapim sa me hol, dhe i sa të hapet një pete madhe sa forme e tepsis. Petet duke të jenë sa me të hola dhe të ndahen kolajnë nga njëra tjetra. Tepsin e kemi lyrë me vaj dhe petet fillojmë të i vendosim në tepsin. Në fillim do shtojmë 6 rende nga 5 pet, që do të thot 35 peta, dhe me pas shtojmë bushjen. Për mbushjen kemi miksuar arrat, i kemi përzi me pak sheqer. I shtojmë arrat, ja hedhim në njërë të barabart në të gjithë të psin. Pas ta i shtojmë edhe 35 petet e tira, që do të thot 6 rende nga 5 pet. Basi i vedosim të gjitha petet, kalojmë të prerja. Në fillim e presim në 8 pjesë dhe me pas i apim formën e jullit si që shikoni në video. Në këtë kohë kemi shkryrë gjalpin dhe kemi lënë të ftohet. Basi është ftohur, gjalpin e shkrym, ja hedhim baklavas. Në këtë mënyrë, du të kemi kujdes që të mos ja hedhim pjesën e bardhë të gjalpit që ngellet në fond sepse ajo e bën më njolla të zeza baklavan. E nëzim furën në 180 gradë dhe vendosim baklavan të piqet dhe direkt ja ulim temperaturën në 150 gradë dhe e lem të piqet për 3 orë. Mbas 3 baklavaja është pjek dhe është gati. E lëm baklavën të ftuftë dhe përgatisim sherbetin. Në një anë hedhim ujin, sheqerin, dhe pak aromë vanilje dhe 2 fligra me limon. I përzi mirë dhe i lëm të zim për 10 minuta. Shërbetin e kemi gati dhe duke valuar e hedhim mbi baklavan e ftoft. Pastaj baklavan e mbuloj me një tepsi tjetër dhe i lëm të pushojnë për 2-3 ditë. Në bas 2-3 ditësh, baklavaja është zbutur, ka një shije fantastike, është gati për të servirur. Petet ka ndalë shumë të shkrifta dhe vërtet ka dalë një baklav shumë shumë e mirë. Jam e sigurët se me këtë recet do të mahnis familjen dhe të afërmi tuaj. Kjo pra ishte receta ime për sot. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Ju boft mirë nëse e provoni. Faleminderit.